Ya şlem kankan Aleksandrit men ya. O çadır kan roşam ey. Çıktı ona şadı baba enemi. Çatı ona bak. Oooo ticol. Hala kurjansın kumcaydı. Aa, internet isim bana işte tam. Küçük parça biraz. Wow. Başına ki o mal se çatay ki ne uğrar mı her? Dbeşar matem. Yo, dbeşar matem. Ne çıkış tim preç te ula. A to çe vajm pe kontinjera. Po kada kum lejë. Me i pishtova. Ja, be. Sëm të pa anë për këtë në balkon. Me pa avokalëzë. Kalaş kanka valam. Sorry. Patrzę po ciągu. A patrz co ty abda. Me trada ciągu ma kijewa. Już trawa. Alam duket me kallash s'kom vëra njëri. Në zonë helbet. Unë në usë. Jo, ve me usë të luftëshna. Ta gjenë, dërsa ta gjenë. Çıkana disa vejta i kum vra me uzi. Valona kjeve te? Tët vejta, tët vejta. Tët vejta në dirë. E në jo bota. Qëtë di grupe ka katër vejta? Ku? Bënë e në herën e mi. Oh, fuck. Çiti çiti çatay. Balon. Aç bu tamlar. Ha çula balon. Snarok. Oh, ben ha. Boz për të njësën. Jo, për kalasën do. Kom.
Popo. Popo. Come si chiama Tonno? Ti controllo io. Conosco da crash. Usi, Tonno. Mini. Mi fa zoom, mi sto un po' più tuccio. C'è stato là. E mare me scute uragge. Te ura sta da vai per continuare. Enemies ahead. What? Enemies ahead. Panzer dish pat shutan. Tashki hangari. Më këtë në murit, a më të në murit? A, që. Pa, pa, pa. Qa të në të? Ta marë që këtë kardin, pas ka pas. Pa më kur gjë. Kardin. E, hajde shkim të ura. Sa ta e kejtë që ti kanë letë. Për kontinjerave këtë ataj i mëjna me i gjerit. Hajde. Të e që në dojtë më shku. Përlejt. Që A këmë bëhë më dhe e bëhë. Se qëton këtë për zripin e në shkuin. Dhe që robër në qëtë më se dhe në urë. Vajnë. Përrejtë se dhe këtheja të e shqoqin të më marrë. Se be mbajtët? Së dësh me mbajtë. Se dëvajnë të shpëtojnë. E mëllës. Bumët. Kallë të marrë që këtë M këtë e qënë. Që të qëjtë? Qa, ta qënë të orë. Ak mare, dhe në të mare më.
Murza, ouais, comment ça? Tudo também se inscreve, plagio. Most high default. Zão, na zona mera rock. Ati an e combine. Vdiche, njone. Polo, qetëm se sho. Qetëm e bajt jone. Qon trash. E more. Vaj roba. A këta është bëqena hiti pite ura dhe farën e non. Ej, më në kote gjithë majtë. Në më duon për t'ive, për t'ketë më të sinë gjithë majtë. Ska më në dhe co, pa dhe qipa. E të më në të qipë. E të qipë këtë anja që të më po qipë. Po lumpin që të. Elonja, ki e mini? Po. Më rezumë të iqë. Ku? Lohen. Lani, që? Që është në të? I got supplies! A u pësi në hikën që e roba, bej. Na shef në dirë sa marët, qëto në zripish. O, zonë qese. Pika qaj roba, qaj dronë. Pësho. Rani, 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 më zdigli, në dva. Në mënuj. Le, le, në dva. Qe që ato ardhë, ato ardhë gjënoj, me ndonë që vesh një është. Le, le. Le, në të pahë mangat. A të orë dhe a të lërga? A e të ma, e shë. Ka se vesh qumma t'ja marrë valon, lotë shkom. Se s'kom 30 qumma, valla. O këshi. Qulloj, e. Valoni. E mora, e në unë jam mora të shtoj. Ha, dip ma flank, dip. Hajde, hip të këshri. Qështëna, shko. Shto, gjasht e di që unë më kujdu. Kësht
shtot gjasht e di komba i gji. Një qëshin e 50 cëvë pa i kom. Jo, a qëna dhëm t'i thaj? Pin kohë dërë shumë kërë që bëna? Shumë kohë? Shumë drejt një bë. Ndallë, uj, ndallë. Thare qëtonë, se mëse thare dhe në qërë se po pa i kënë uj. Shtu frag bënu i pranu. Zonë Gjosh, a duhet bë? Muë e më duhet. Shtu t'i fukit që të zonët. Të shëtë të arëmë. Ta, të merë. Gjështë pas ka valëm. Ka të majtën groza. Këshin? Groza. A ta marë vina, a ta marë që të kërë. Që ato që umë atë këpi fukë është në të i marë. Atë, në të prëpë që të përnë. A i morë? Në gjithë ka ove këta. Më katër me që në. Këta që më të duon. Gjitë, pesë... S'kam vend t'i që për në atë. Gjitë fogë, gjive kur shumë, s'kam gjitë fogë. Gjitë alë t'i jenë da, fogë. Arë që jenë këtë t'i? Ha. S'kam... S'kam gjitë fogë, s'kam gjitë ma. Vesh një... Vesh një si shardhu, si ndohë. Me rovën kom? Ky shoqion halo gjallë vë në? Natëm të... Po të shingë nga është, nuk të shingë. Bo. Po jam bëmë një gjimeng.
Skom ha pa, do. Evo ja kom do menka, kam se. To. Kom, kom. Of, of. Bref, šama, bref. Šta će metra? Of. Ne, mar da ni robođem. Ha? Ovako je roba. Roba, on će djeli. Enemies ahead! Obrano. Tuk mi je to čuk. Samo je tamo. Hikni od džema, hikni. Ajde prvi ne bar. Oooo, nja on je teško. Kupao limuzin. Če? Če? Enemies ahead! Če je nal to? Kako si meni to? Jave. O motro. Jo, jo. Zdravo. Enemies ahead. Oh, awesome. Enemies ahead. Oh, oh. Strange stuff, sir. Hungry. I got supplies. Yeah, I have these supplies. Enemies ahead. Oh, gee. Oh.
Bro, po qaj, qaj qita shporë, se qita po ka shtrojnë. Jo, vëtë dronë është. A erdë kështë uqë. Ta. Ja, e me sharmat e imi. Qëj të nëder, qëj. Po që më rok i mërë. I pas ka pas rokët. O, në apkuti kjo zonë. Të kote, dhe me thamë, po këshirë. O, e drogë. Le, be drogë. Po, anë, të di. O, të shkullë, të ullë. O, dhe da ti. Vë gjejë me hajtë. Valla po. Enemies ahead. No, I see the problem. Po. Po e shumë. Stuku t'jo e që. Кой бы чай сердце Кому бай хел? Та ж потой бено.
Let's go. Yeah. Bravo, a čemu jsi tak šašvatal? Co to je ta majmouny paskavro? Chodžoš.